Një urë që lidh godinat e prokurorisë dhe gjykatës së posaçme, i ngjashëm me një projekt futuristik, nuk është arritur të përfundojë në kohë. Për këtë arsye, kryeministri Edi Rama, në cilësinë e kryetarit të Këshillit të Rregullimit të Territorit, është detyruar të shtyjë afatin e lejes së ndërtimit. KRT-ja mes morisë së vendimeve të shqyrtuara në 30 mars 2026 gjeti kohën të trajtonte edhe kërkesën për miratimin e shtyrjes së lejes së ndërtimit për përshtatjen e objektit inkubatori i biznesit në zyra për strukturën e posaçme antikorrupsion dhe ndërtimin e urës lidhse midis dy objekteve ekzistuese. Ndërkohë që përshtatja ambienteve është realizuar dhe prokurorët e posaçëm kanë hyrë në zyrat e reja, ajo që ka mbetur ende varur është pikërisht ura lidhse mes godinës së re të Spakut dhe gjykatës së posaçme. Leja fillestare për urën është miratuar në korrik 2024. Në projektin e sugjeruar nga ish drejtuesi i prokurorisë së posaçme Altin Dumani, parashikoi edhe ndërtimi i një ure skel për të lehtësuar komunikimin fizik mes gjykatës dhe prokurorisë së posaçme. Vendimi i Ramës u konsiderua masivisht si një përkëdhelje e kryeministrit ndaj prokurorisë së posaçme, pasi distanca fizike mes ndërtesave është tërësisht e pafpërfillshme. Megjithatë, prokurorët e Spakut, duke pasur emërtimin special, natyrisht meritojnë edhe kushte speciale, siç është edhe ura e varur. Projekti parashikon që ura është maksimalisht 39 metra e gjatë dhe lartësi maksimale rreth 4 metra nga toka. Për realizimin e projektit, qeveria shqiptare miratoi një fond prej më shumë 397 milion lekë të reja, rreth 4 milion euro. Prokuroria posaçme shpalli tenderin në nëntor 2024. Sipas dokumentave zyrtare, rezulton se në garë kanë marrë pjesë dy konkurrentë: Bashkimi i Operatorëve KAEG SHPK, 2T SHPK dhe AES SHPK, me ofertë 375 milion lekë, si edhe kompania Ulza, që paraqiti ofertën në shumën 388 milion lekë. Në përfundim, Spaku shpalli fitues Bashkimin e Operatorëve, të cilin kishin paraqitur ofertën më të ulët.